lajmërohet mbar komunitetit shqiptar se Gjergj Marku Junçaj me vllaznin Lucën dhe Antonin, me axhat Dodën dhe Gjekën, me familje dhe mbar vllaznin, qesin hatrin e babës dhe vllaut Mark Koleci Junçaj. Ditën e diel me 26 mars nga ora 2 pasdite deri në orën 6 në sallën e kishës së Shënbalit në Rochester Hills. Mark Koleci vdiq në Marsi në moshën 87 vjeçare në datën 20 shkurt të vitit 2023, ku dhe u kryet ceremonia e varrimit. Shpirti i tij pushoft në paqë.